ndoqëm kështu edhe materialin e tash është koha për bisedën. Do të flasim për një panel diskutimi i organizuar nga Venture Up, për të biseduar më shumë për temën që do të diskutohet, false dhe çdo detaj tjetër mbi këtë ngjarje e cila do të mbahet. Sot në studio kam Getoar Krasniqi nga Venture Up. Mëngjesi, mirë se erdhe. Mëngjes, faleminderit për ftesën. Po flas gjithmonë për një panel diskutimi, për një ngjarje që do të mbahet sot. Më trego për çka saktësisht bëhet fjalë. Po eventi i sotshëm fillon ora 5, ka më bë fjalë për outsourcing, thonë qysh Kosova ka dalë po bëhet një lojtar global. Në këtë event i kemi ftuar 3 panelistë, 3 ndërmarrës suksesshëm, që jetojnë në 3 vende të ndryshme. Ndërmarrësi i parë është Nik Miftari, i cili e ka një dating app në Gjermani, po ashtu tash e ka themelu edhe një kompani për zhvillim të webit në Kosovë që është për klienta vetëm në Gjermani, domethënë kompani që ofron këto shërbime për klienta në Gjermani. I dyti panelist është Hajri Hyseni, është drejtori ekzekutiv i Kozbit. Kozbit është një kompani outsourcing që ka kontrata me kompani të mëdha amerikane. Kozbiti është një rast shumë interesant se është rritë shumë shpejt, kanë marrë kontrata shumë shpejt dhe janë shpallë, domethënë një ndër kompanitë më të mira për outsourcing botë. I treti ndërmarrës është Dorian Berishaj, është drejtori i operacioneve të Zombie Soup, cilët përveç tjerësh kanë edhe ofrojnë edhe shërbime outsourcing për klientë ndryshëm, ata e kanë më shumë në Amerikë për zhvillim të webit edhe dizajn. Po ashtu edhe në teknologjinë e shëndetit, janë jo vetëm të outsourcing, por kanë kriju edhe partneritete me kompani të ndryshme në Amerikë. Pra kanë disa histori të suksesit mi tregu para studentave, edhe me fol më shumë për pozitën e Kosovës, pozitën që ka Kosova në botë sa i përket shërbimeve të outsourcing. Kosova po ofron shërbime shumë më të specializuar, domethënë ka filluar me ofruar shërbime më specializuar se sa vendet të ndryshme. Kohëve të fundit e kemi pa dhe një trend ma shumë ka dizajni dhe ka arkitektura, dizajni domethënë interior, shërbime të cilat përshtyten në vendet të ndryshme në Evropë, pra është një trend në rritje të shërbimeve të ndryshme që po ofrohen mbi Kosovës. Për gjithë ata që po na shikojnë edhe ndoshta nuk e dinë saktësisht se çka është outsourcing, çka është, më trego çka kuptojmë me këtë. Është kur kompani të ndryshme, domethënë kur një departament bëhet një proces rutin i biznesit, atëherë ato procese munden me u dhënë dikujt tjetër me u bë. Domethënë kur nuk ka nevojë, ose zakonisht në shërbime specializuar, për shembull fillimisht kanë nisë me call centers me thirrje telefonike kur një ndi për shembull i shumica e vendeve zhvilluar që kanë pas gjuhën angleze, që kanë folur gjuhën angleze, për shembull në Angli dhe në Amerikë, i kanë çuar ato shërbime atje sepse s'kan pas më nevojë, s'kan pas nevojë vetëm me bë vetëm në Amerikë ose në anglisht, sepse një ndi për shembull kanë folur anglishtën shumë mirë, edhe normal që çmimi i punës ka qenë shumë më i lirë. Pra ajo është një ndër arsyet është që çmimi i punës është më i lirë, kështu që kostot fikse të asaj kompanie bin shumë poshtë. Po ashtu po tash në shumë raste, domethënë vit kohëve të fundit nuk është vetëm çmimi i ulët i punës, është edhe puna specializuar, për shembull rasti më konkret është i animacionit në botë, ku shumë filmat vizatuar që janë të Hollywoodit me të vërtetë janë të vizatuar në Filipine, sepse Filipina është një vend ku çmimi po ashtu është i lirë, po edhe janë specializuar tash në drejtim. Domethënë shumë shtete po bëhen specializuar ty ofrojnë një shërbim të caktuar. Kjo është me fjalë outsourcing deri dikon. Ti e përmendi që edhe Kosova po bëhet një lojtar i mirë global, themi kështu në këtë fushë. Po e vreni që ka shumë interesim sa i përket këtyre themi ndërmarrësive dhe gjitha. Po shumë që shumë shërbime kanë filluar më shumë ushit edhe në Evropë. Fillimisht në Kosovë ka qenë trendi se më shumë kanë bashkëpunuar me në Amerikë, domethënë në zhvillim të webit. Fillimisht në realitet ka qenë më shumë call centers për Zvicër, domethënë se Kosovë ka shumë gjermanofalës. Mirë po tash shërbime specializuar, domethënë janë ka shkojnë më shumë ka Evropa për shkak se shumë kompani në Evropë po ka nevojë me pas domethënë një ekip që janë ty kryej punë në çat kohë kur ata punojnë. Domethënë time zone me një fjalë, zona kohore është është i lutë një rol kyç për momentin për shitjen e këtyre shërbimeve nëpër Evropë. Sepse që Kosova është u pozicionu goxha mirë
themi edhe në region edhe në glob, se në region për shembull është Bullgaria, Rumania që janë lidere në outsourcing, sepse kanë fillu më herët edhe ofrojnë shërbime shumë më të mira, mirë po në Kosovë, po flas pra, po shkojnë shërbime më specializuar me arkitekturë, web design, web zhvillim të webit e tjera. Domethënë, është ka dalë Kosovë që marrat pozitën që meriton ashtu që duhet me. Ti tregove për sukseset e falësive që do të janë sot pjesëmarrës në këtë ngjarje, po më trego se cilat janë temat që kryesisht do të diskutohen në këtë panel diskutimi. Po fillimisht kena me tregu pak pra studenta çka është outsourcing, ku gjendet Kosova, çfarë trende po zhvillohen në botë edhe në Kosovë. Kena me tregu studentave çfarë shërbime eksakt ofrojnë këto kompani që janë përfaqësuar për panelistëve. Kena me spjegu edhe hapat e parë që i kanë pas ta panelist. Edhe është interesant se tret kanë fillu si studenta. Këtë rrugtim, do më thënë si ndërmars, Niku në Universitetin Heidelberg në Gjermani, Hajra ka fillu në një universitet në Angli, tash nuk më kujtohet amni. Edhe Dorjani ka qenë student i fijekut në Universitet Prishtinës, pra është një rast interesant që studentat e universitetit me ardhë mu taku me këta ndërmars, sepse ata i kuptojnë shumë mirë çfarë sfida i kanë studenti edhe i kuptojnë shumë mirë, se ata kanë qenë në këtë pozicie, studentat janë sot, edhe kanë pasat pikpyetjen, okay, çfarë po bëj, apo du me gjetë një punë, apo du me kriju diçka, kështu që është një rast shumë i mirë për studentat, me u motivu dhe me po qysh këta tre kanë mujtë, qysh kanë fillu si studentat, qysh kanë ardhur deri këto. Në ngjarjet e të kaluara që i keni organizuar si Venture Hub ka pas interesim të studentëve që të jenë pjesë. Po në këtë ngjarje ka pas interesim për shkak se në rrjetet sociale pash që do të thotë ka qenë të themi ulësat kanë qenë të limituara. Kështu që më trego për interesimin, kanë shprehur interesim që të jenë pjesë? Interesim ka jashtëzakonisht shumë të madh, edhe për herën e fundit të gratë ndërmarrësia që kemi pas eventin ka qenë, do të thonë, salla ka qenë plot, edhe pse ka qenë shitjera e tjera. Interesimi është i madh sepse temat janë gjithmonë të organizuar në ato që me zgju interesin e studentit, që me pas diçka interesant, diçka të re me fol për trendet më të reja që janë në fushën e ndërmarrësisë në Kosovë. Janë të interesuar me kontaktu, me pas kontakt me ndërmarrës, me ullë, me folë me ta, me u diskutu me ta. Edhe ka shumë të interesuar edhe me arë vullnetar me nimu në organizimin e event për studenta, kështu që presim që sot me pas prap plot studenta dhe me diskutu. Mos të harrojmë të seksje mas eventit, kemi me pas një koktejl rasti, ku studenta tani kanë pas për një me mundësi me folë një me ndërmarrësit edhe me kështu me diskutu. Shumë për ndërmarrësve për kompanive janë, për 3 kompanive, do më thonë janë edhe të 2 punëtorë 3. Kështu që kështë edhe një rast, një mundësi e mirë për studentat që marrë me diskutu nëse përshtatën dhe nëse përshtatën me profilin e punëtorëve që këto kompani për lypin, munden me diskutu me ta dhe me ndru kontaktet dhe nashta me gjetë edhe një punë. Përderisa po flasim për ngjarjen që më mbajt sot më saktësisht në ora 5, e përmendëm që ka pas shumë interesim, ka qenë vend i limituar. A ka ende vende që nëse sot e dëgjojnë intervistën edhe ju njoftu pak a shumë se çka do të përmbajë sot ngjarja dhe çka do të prezantohet sot, nëse ka ende vend për me u interesu dhe më artë? Gjithsesi. Ne kemi një eventin në Facebook, mundën njerëz me marrë informacione ma detajume. Me na kontaktu edhe neve, po gjithsesi le të vinë sot për orës 5. Janë ftuar jo vetëm studentat e Universitetit Prishtinës, po kushdo që është interesuar për outsourcing, me ardhmë na bashkangjitë në këtë diskutim. Mund me ardhmë me bë pyetje gjatë mas diskutimit, edhe më interesu për shumë gjëra tjera, nashta edhe me folë për Venture Hub, për çka do, kështu që sa dy ftojnë gjithë me ardhmë na bashkangjitë. Ku do të bëhet? Bëhet të ndërtesa administratës të Universitetit Prishtinës, e cila është të udhkryqi i Menzës, është një ndërtesë me xhama të kaltërt. Aty të hymja kryesore vetëm në ardh poshtë, është një sallë shumë e madhe, ka vend goxha shumë, kështu që vetëm le të vinë studentë. Unë po shpresoj me u mbush, me pas interesim shumë të madh, edhe me kënd të mirën e studentëve, po njëkohësisht edhe falësit me u prit mirë. Sigurisht. Përveç kësaj, ndonjë plan tjetër, projekt tjetër që shumë shpejt do të prezantohet nga Venture Hub?
E që ndosha më saktësisht, më gjithësisht do e prezentojmë prapë në program të mëngjesit në Tribunë. Gjithsesi, po tash jemi të diskutojmë edhe për evente të tashme, për çdo muaj po mundohemi se me pas një event kësi tillë, një panel diskutimi, mi prushëm ndërmas me një temë të caktuar. Edhe muajin e ardhshëm ka me pas diçka, ende nuk kemi të caktuar ashtu një temë për të cilën kemi me fol, po do të ketë projekte të ndryshme, jemi të fillu projekte ndryshme për ndërmarrësi sociale dhe për ndërmarrje studentore, kështu që ka me pas risi, le të na bëjnë like në Facebook studentat edhe aty kemi ma shumë aktivitete dhe kur të ka shpalli për najsan. Unë po të falenderoj shumë për kohën dhe po uroj që sot më shku shumë mirë dhe po ju uroj shumë suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit.